edhe ju keni fytyrën e hajnave, a kupton? Kot është mbuloni, kot mundoni u manipulu, kot mundoni me mbështjell me rëna sot, po fytyra hajnave këtu ka dalë më të dhe jo vetëm me kontratat një punimore. Këto që i përmendë Jagiu dhe deputet kolegë të mi nga partia ime dhe të tjerat, janë fakte dhe vërteta është që këtu të fascinon në mënyra se si ju si mazhoronë së dëni me kamuflut vërtetën me rëna. Do të thotë të gjithë shohin se çfarë anije bëhet me kontratat një punimore dhe ju jeni me të vërtetë impresionues në kuptimin se si manipuloni e si rani me imbështjell këto me rana, pra të vërtetat me rana. Ma kujton atë fabulën e derit me lkurën e qengjit, kurin deri mja vjedhë ushqimin qengja në stallë dhe qëtë në lkurë të qengjit për mi që më së më vrejtë, po a i së mundet të turit me imbulu, i len jashtë se i duhet në derit turit me shtia të ku ka nevoj të jashtitja vetë, edhe pastaj detektohet që është deri. Edhe ju e keni fytyrën e hajnave, a kupton, këtë është mbuloni, këtë mundoni u manipulu, këtë mundoni me mbështjell me rëna sot, po fytyra hajnave këtu ka dalë më të dhe jo vetëm me kontratat një punimore. Sigur deri që mbetet deri në atras që spjegova, ashtu dhe ju mbeti hajna. Zoti Kastrati, a sepse i keni avullu për rritë nivellin e fjallurit? Euro për mes kontratave burimore. A keni faj që rani kështu? Jo, sepse e keni model krye rancin, që nuk është këtu, krye hajni, sepse hajni madhi orienton hajnat të vogël, si që tha kiu, a kuptan Musilas Drani, ka thalë, më zbërtetni, a kuptan. E hajni madhë me pas pos në një olimpiad në tërkomtare kështu për hajni, e kështë zonë venin e parë pas një konkurencë, do të thotë kështë me qenë kampion, kërë hajni këtu. Jo, ma një menë rëna të bashkimin komtarë, se të të mi përsërit, atin është koqa galata aja kërë e keni një tjubë, kërë të të si me një studio, si të da për një bashkimin komtarë. Po, shumë si është, ne hymë në parlament e ndryshën kushtetutën dhe ja, u për bashkimin komtarë. Demarkacionin dilta atje, me një tabel të mali zi, e qëtë këtë keqe Republika Kosovës, vinte policia mali zi, me shkelën, me gjundë në tokë, ku është ajë me mbrojtë, Masanina? Rën. Pasoja, liberalizimi ushtu me 70 vite. Vendimi Miloševićit për manastirin, rënë e madhe, a kumëtan. Për asasionin së dëndet a bëndë për mes udrëfysit, akë gjykimit, gjykoat kushtetuse, e qenë autonomi teritoriale politike, jashtë dë randi kushtetus të Republikës Kosovës e tjera tjera. Por në bitë gjitha, është kjo qeverisja me duart të pasër ta, që nga keni shtime kërë shumë e jo korupcion, dhe ja ku jemi këtu me qindra mira kontrata një bërimore, me cilat keni vjedh milionat. E kjo jo korupcion dhe thëtë përkthejet me dosta të këti kryhojnit, se i ka dosta kësë si ka mune, Ridvani që i ka shti durt në rezerva shtetërore për 10 milionat, Nagipin e Keku që jetuat për 7 milionat, e ka dost kësë si kam dost une, hajnat me hajna, bro, Martinin e ka dost kësë si kam mune, edhe tash ideja është që ju, e po, edhe ju keni vjedh, e ju keni bo atëherë, atë që përdojnë ju boju, përdojnë me thonë, ata që ka vjedh ma herët me dhe mek, janë hojnat këqi, e na jena hojnat mirë, a përdojnë ju një hojnat në dershëm.